Spari dua të rriq vëmendjen kryetarit të grupit Partisë Socialiste që pak më përpara përdori një gjuhë tepër seksiste, edhe ti kujtoj zotit Balla që ka gra që ka më shumë burrëri se sa burrat në këto kuvende dhe jashtë kuvendit. Dhe për këtë ti jesh i qartë dhe doja që kjo të reflektohesh edhe në proces verbalin e kësaj seance. E kuptoj që të humb qetësia ndonjëherë, por ti jesh i sigurt për këtë fakt, sepse është fakt. E dyta, duhet të tërheq vëmendje për atë që thatë për zotin Alimadhi. Kjo nuk është e vërtetë, unë me zotin Alimadhi bashkë me kolegë të tjerë flas pothuajse çdo ditë dhe kemi folur madje edhe në telefon dhe kemi pyetur për gjendjen e tij shëndetësore. E treta, zoti Balla duhet të tërheq vëmendjen edhe për atë që informove publikun shqiptar në lidhje me aktin e derogimit, edhe të kujtoj këtu se vendet e vetme që e kanë bërë këtë akt derogimi ka qenë Armenia, Gjorgjia dhe Moldavia. Tani, në këto gjendje që jemi sot. Kështu që nuk është një akt derogimi që është për të krenuar në këto kohë. Dhe fakti që unë e kritikova ishte për fakti se kishte zero transparencë në lidhje me këtë hap që bëri qeveria shqiptare pa i dhënë shpjegim qytetarëve shqiptarë pse po e bën këtë gjë. Zero transparencë. Dhe ky është problemi i gjithë situatës në këtë një muaj e gjysmë që po bëni zero transparencë në lidhje me vendimet arbitrare që merrni çdo ditë në lidhje me përballimin e krizës. Dhe fundit, me që kemi edhe zonjën Balluku këtu, ministren e energjisë. Për riadesimin, më falni zonja Balluku, të lutem dua një shpjegim prej jush. Cila është arsyeja që sot ata që po riadesohen futen në për hotele pas një lloj mase? Dhe ku e dini ju që ata persona nuk mund të krijojnë një vadër tjetër duke qenë pas një lloj mase në ato hotele? Ata janë duke u futur në një dhomë. Pse nuk testohen individ pas individi dhe ata që janë të infektuar të mbahen në karantinë, kurse ata që s'kanë asnjë lloj infektimi të shkojnë në shtëpi. Kështu që nuk ka një lloj logjike në këto që po bëjmë. Dhe zoti Balla, po ta them edhe një herë, nuk ka logjik që ne ta shtyjmë këtë gjendje sot me 2 muaj kur kushtetuta të thotë me 30 ditë. Nuk ka logjik. Prandaj unë thash, nuk jam kundër shtyrjes, po hajde më jep një arsyetim. Hajde më jep një logjik këtu dhe më thuaj 1, 2, 3 janë arsyet. Këto janë arsyet mjekësore, shkencore, çfarë duhet epidemiologjike, mi thuaj të gjitha arsyet. Mos më hajde këtu mua, më thuaj dhe më jep lavda, se nuk kam nevojë fare të merrem me këtë parti socialiste që kërkon të bëhet madhëria edhe të na japi gjithë atë dëshirë e madhe që ka për madhështinë dhe mëshirimi që ka për shqiptarët në këto kohë të vështira. Nuk duam fare as lëmosha, as absolutisht as gjë tjetër. Duam thjesht shpjegime, me arsye, argumentime mbi vendimet që merrni. Se nuk keni dhënë absolutisht asnjë. Zero. Zonja Balluku për dhënë përgjigje. Zonja Balluku. Më të flisin në vëndi, zonjë. Flisin në vëndi këtu. Në qoftë se kërkoni logjik në këtë situatë, kam përshtypjen që jeni i vetmi personi pasqaruar akoma, pasi kjo është një situatë që asnjë nga ne nuk e konsideron të logjikshme. Por të gjitha vendimet që kemi marrë, nuk i kemi marrë se ka qenë vendimi im, i kryeministrit apo i grupit parlamentar, janë vendimet marra nga task forca dhe nga specialistët. Nëse ju mendoni që keni ekspertizë më të madhe në fushë, atëherë duhet flisni me ta. Megjithatë, pse janë vendosur hotelet dhe si kontrollohen hotelet? Askush nuk mund shkoj në shtëpi zonja Hajdari pikërisht sepse shtëpit nuk mund t'i kontrollojmë të gjitha. Edhe ata që deklarojnë që jetojnë vetëm, imagjinoni gjithë forcat e policisë, të cilat duhet të shkojnë, unë nuk të ndërpreva, Rudina, e dashur, më le ta them dhe unë. Edhe unë po të përgjigjem, atëre, nëse ne do shkonim shtëpi më shtëpi, të verifikonim nëse ata me të vërtet jetojnë vetëm, apo këto shtëpi janë të pa frekuentuara nga njerëz tjerë, do të ishte e pamundur, sepse ky do ishte një shërbim i kostumizuar. Në momentet ku ndodhemi, asnjë nga ne nuk ka mundësi që t'i përshtatet çdo lloj rasti. Hotelet nuk janë më hotele. Hotelet kanë qenë deri para ca kohësh, derisa zoti Klosi i mori dhe ul me ta dhe bëri një marrëveshje për t'i kthyer në struktura karantinuese.
Janë struktura karantinuse, 132 personat kur zbresin nga autobusi, shoqërohen nga policia e shtetit, nga Rinasi deri në derë të hotelit dhe aty është ushtria që i merr përsipër ruajtjen e hoteleve. Ju siguroj që të gjitha kamerat e hoteleve kontrollohen nga policia e shtetit dhe të gjithë të karantinuarit brenda në dhoma nuk dalin jashtë për 14 ditë. Në këto 14 ditë qëndrojnë të mbyllur në dhomë, jashtë çdo dhome ndodhet një karrige apo një komodin ku lihen çarçafët e pastër, mjetet e tjera të pastrimit dhomës që bëhen nga veti karantinuari dhe ushqimi sipas vakteve. Kur kanë kërkesa, lajmërojnë në recepcion dhe ne i plotësojmë kërkesa për gjithçka nevoja personale që ata kanë. Pra kjo është mënyra më e mirë e karantinimit që ne sot mund të ofrojmë, pikërisht në respekt të gjithë sakrificës që ka bërë ky popull për 7 javë të tëra. Kjo është përgjigjja nëse ke diçka tjetër, Udina, më thuaj. Jo, të lutem se s'është pazartësi. Faleminderit.